Shikues të nderuar, po fillojmë me misionin logu për të bashkëbiseduar me Faruk Gurin, kryesues i Kuvendit Komunal të Ferizajt, për të diskutuar për shumë aspekte të punës së Kuvendit Komunal, po posaçërisht shikuar në kuadrin e ngjarjeve të fundit që janë duke përcjellur punën e Kuvendit, nisur nga fakti se aty tashmë janë vendosur ish-punëtorët e fabrikës së gypave dhe kushtimisht mund të themi se e mbajnë Kuvendin të uzurpuar. Dhe në anën tjetër, shikuar edhe në prizmën e akuzave opozitare që shpeshherë ngrisin zëra se mbledhjet e Kuvendit nuk janë të përgatitura ashtu siç duhet, apo se hyn pikat rendit të ditës dhe pa kaluar në për Komitetin për Politikë dhe Financa. Zoti Guri dje patet një ditë mjaft voluminoze të punës, mirë po u detyruat që atë punë ta bëni jashtë sallës së Kuvendit Komunal, jashtë kushteve të juaja të rëndomta, dhe në base e dhe mënyrë të jashtë zakonshme. Si prejtuat në randë parë që pas ka shikohet funksionimit të Kuvendit, u detyruat që seancën e radhës të mbani jashtë Kuvendit Komunal? Spori përshëndetje për shikusit e juj dhe gjitha ta natyresht të cilët në përqjelin, të flasish për punëtorët e fabrikës së tubave, me cilin problem janë të njoftuar jo vetëm ne si qytetarët e komunës sonë, po edhe më gjerë duke përfshi edhe shtetin tonë dhe të Kosovën. Ne me ata të cilët bashkëndime problemet e tyre, me kërkesat e tyre, edhe prapo e theksoj këtu që nuk ka njeri i cili nuk dëshiron realizimin e kërkesave të tyre. Mirë po ne nuk jemi instanca të cilat do të mund të realizonim këto kërkesa, do të thotë që t'ju dalim në ndihmë. Por më shumë sa më kujtohet mua, pikërisht Kuvendi jon ka qenë ai i cili ka sjellë një rezolutë që të njihet drejt atyre. Po, absolutisht. Kurse ata pikërisht tash e uzurpojnë dhe e pengojnë punën pikërisht të këtij Kuvendi. A ka këtu një absurd të llojit vet? Shiko, absurd ko mirë, po ne du të them që gjithherë ai që ka nevojë për diçka, edhe në këtë rast punëtorët e fabrikës së gypave i kanë disa vendime cilat dëshirojnë të materializojnë, edhe ne si që cekt edhe ju më parë, ne kemi pas marrë një rezolutë si Kuvendi Komunës që kemi kërku prej instancave kompetente që të njëhet kjo e drejtë. Mirë po, kjo deri tani nuk ka ndodhë. Ju them kështu, qysh prej momentit kur janë hy në salën e Kuvendit, do të ku i mbojmë ne mbledhjet, ne kemi qenë kontakt me ta. Kam qenë unë si kryesues, ka qenë kryetari disa herë në kontakt me ta ku është kërku takimi me kryeministrin edhe me kryeparlamentarin, mirë po të them drejtën ne. Nuk jemi ato instancët cilët mund të aranzhojmë thjesht në takim. Zotë Guri, jo thënë si keni pas kontakti, por për hirë të shqipunës dhe tanë, natyresh me punëtorët, dhe qytetarëve tanë ju interesonë pak më shumë, dhe më hanë të dijet e vërteta se a ka pas kontakte në nivelin më të larta, për arsye se mbajtja e Kuvendit për 3 vjet e uzurpuar ka sjell pasoja të shtyrës dhe shumë mbledhje të tjera, jo vetëm të këshilltarëve komunal, për arsye se në atë sallë mbahen edhe mbledhjet e drejtorive ndonjëherë, sa di unë mbahen mbledhjet e drejtorisë, mbahen takime të ndryshme. Edhe mbajtja e uzurpuar e sallës së Kuvendit në një farë forme është mbajtje peng edhe punës së shumë institucioneve tjera. Unë do të them prapë që kemi kontaktuar me punëtorët e fabrikës së gypave, dhe në besed me ta, ne kemi kanë pranu që në seancë të jashtë zakonshme të mbojmë. Në ata si që dini, ka qenë puna e rishikimit të bugjetit, ka qenë datë 25 maj, edhe do të të kemi kry, do të të seancë. Ndërsa pastaj kanë kontaktu me mu dhe në realitet në përfundim të seancës së jashtë zakonshme, kanë kërku me mu një takim, dhe aty më kanë informu se tashë të dje nuk do të lejojnë që të mbahen seancat e Kuvendit të komunës. Ka pas zëra, zotë Guri, se ju keni mund të përdoni dhe
mjet të tjera domethënë të largohen me forcë. Mirpo siç keni deklaruar më parë publikisht, ju s'keni zgjedhur atë rrugë. Shiko, ne nuk do ta zgjedhim atë rrugë dhe mendojmë se gjithherë do të ketë mirëkuptim mes nesh dhe punëtorëve të fabrikës së tubave, sepse edhe ata do ta kenë parasysh që ajo sallë e kuvendit është sallë e gjithë qytetarëve duke i përfshi edhe ata. Dhe thot, ajo është e drejt ne popullin e ka zgjedhë si antarë të kuvendit që t'i përfaqësojmë gjithë qytetarët. Jezu Diguri, është e drejt të përfaqësimit të interesave, prezentimit të ideve, shfaqjes së projekteve, po nuk është e drejt e uzurpimit të askujt, shikuar nga këndi tjetër tash. Unë pikrisht këtë deshta ta them. Ne jemi përfaqësues të zgjedhur të popullit aty, edhe do të thotë është e drejtë e jona që ta kemi atë sallë dhe ta shfrytëzojmë për të mirën e përgjithshme, për realizimin e vendimeve të ndryshme të kuvendit, për realizimin e projekteve të ndryshme, edhe natyrisht edhe gjithë ajo që është në të mirën e qytetarëve. Do të thotë ne jemi të zgjedhur të popullit, edhe për këtë arsye unë mendoj që natyrisht që ne do të hasim në mirë kuptim, natyrisht me marrëveshje që ajo holli kuvendit do të përdoret në të mirë të gjithë qytetarëve. Mirë, zoti Guri, po në nënën tjetër këto situata prodhojnë pastaj edhe efekte tjera politike. Për shembull, unë përcolla reagimin e disa këshilltarëve opozitar, të cilët zhvendosin punimeve të kuvendit komunale në sallë tjetër, e shenin edhe si një tendencë të juaj për të mbajtur një mbledhje pak a shumë të jashtëzakonshme, pikërisht nisur nga fakti se në seancën e djeshme është aprovuar edhe raporti vjetor i punës. Domethënë, ka ose tendenca të përvetësimit të situatës dhe nxjerrjes së përfitimeve politike nga ajo situatë, apo mbasi ka edhe nxitje të situatës. Shikoj, parimisht jam i prirur që mos prejudikoj. Dhe thot, punëtorët e fabrikës tubave kanë menduar dhe mendojnë që në përmes një presioni për mos lëshimin e seancave, për mos mbajtjen e seancave, do të ketë një presion të organet qëndrore edhe të vinë të kontaktoj. Dhe thot, ajo ka qenë synimi. Instrumentalizimi kuvendit për intereset e tyre. Po, dhe thot, mbajtja okupimi i themi kuvendit. Ndërsa sa i përket vrejtës opozitës, se ne kemi pas qëllim që ndoshta edhe ta kalojmë sigurisht ad hoc, shkeni shko ta kalojmë, ajo nuk qëndron. Ajo është me gjithatë një sallë e mirë. Këta ka vetë shefi grupit Partisë Demokratike, zoti Guri. Po, e ka thonë atë mirë, po ajo nuk qëndron, sepse ne jemi në Ferizaj dhe gjithata shumica e njerëzve që jetojmë këtu në këtë komunën tonë e dinë se çfarë kushte janë atje, edhe janë kushtet, nëse nuk janë ekstra, janë normale për të mbajt një kuvend në rrethona çfarë ekziston. Sepse ne e dim që edhe një kuvend i Kosovës që ka pas një situatë kur nuk ka mund me mbajt një takim të regullës për arsynat cilat i dim, e ka mbajt një seancë me një vend ku nuk e kanë pas një komoditet, su kur të sola, mirë po, është krypun. Ne kemi pas një raport e cili ka qëndoshtë, miratohet me 31 dhe të dita e fundit ka qenë, ndërsa sa i përket asoj që ne kemi pas për qëllim që të raportohet, shkeleshko nuk qëndron. Sepse raporti punës, që ju themon, është raporti punës, është raporti kryetarit, edhe i vetëm raportohet, ose vetëm shkon, nuk ka nevoj që të votohet për te. Një për të rikëthemi edhe, ndoshta edhe për pak kohë, këse qështje për asyri se opozita në fillim të mbledhjes, në gjatë shqyrtimit të rendit të ditës, kërkoj që të shtyjët spaku diskutimi për raportin vjetor, edhe përshkak që të mbazmbaja seans përshkak pikrisht zhvendosjës, se salës. Shka, unë me ndaj që ma te për kërkesa e tyre ka qenë një kërkes që të shtyjët, edhe të të përqëllimet tëne, dhe të të përqëllimet caktume, tëne, ndërsa nuk ka pos dëbaj ajo me përshkak të rëthonave dhe kushteve cilat të punës. Sepse ka qene një seancë, ka qene edhe televizioni juj,
aty që ka përcjell dhe kush e ka po, aty nuk ka qenë një seancë e cila ka qenë dorë shtyhet për shkak kushteve të cilat nuk kanë ekzistuar aty. Mirë, ata këm gullin se ju personalisht dhe kryetari, gjithashtu, nuk keni arrit të përmbushni obligimin që të lironi salën dhe mbledhe të mbajnë salën e kuvendit. Shikot, këthejemi prap të punëtor të fabrikës së tubave. Unë e thash më parë... A keni bisedu edhe ditën e djeshme me ta? Po, absolutisht. Kam bisedu edhe ditën e djeshme. Nuk ka qenë vetëm një herë, po ka qenë 2-3 herë që kam bisedu me ta. Edhe mendimi em ka qenë që mu mos të bisedohet me ta, sepse ata e kam pos mendimin e tyre, edhe do të thotë ne e kemi pos një sol alternative, ku do të mbohet një kuvend normal, unë e mendoj, edhe du të them atë që... A është e parapame kjo me regulore të punës kuvendit, zotë Guri? Sol alternative? Jo, nuk është e parapame, po aty e thuhet që në moment, mohet, do të thotë është mohet një seancë e tillë mrena objekteve të komunës. Mirë po si kuvend, mund është me mojtë më ledhe nëse merë vendim të zonë edhe dikun jashtë edhe objekteve të komunës. Si që ka ndodhë dhe rastin e tash, po e përdorim si praktike dhe kuvendin e Kosovës. A e është vendim që mirët nga këshiltarët dhe fundë? Shiko, për vendin e mbojtjes, unë e kam mojtë një takim me shefat e grupeve parlamentore dhe i kam njoftu që takime për shkak se punëtorët e fabrikës së tubave nuk lejojnë që të mbohet në salën e kuvendit, do të mbojmë në qendrën rinore me të cilën dhe të thotë për detyra ime është që të njoftoj se ku do të mbohet takime. Edhe është mbojt të kthejmë prap të punëtorët e fabrikës së tubave. Me gjithate, dikush kush në moment caktum, kur dëshiron, dështë ata realizoj një themi kështu kushtimisht një interes, është më mirë si kuvend dhe si institucion komunal që të lejohet, që të mboj të uzurpuar një sol të kuvendit, edhe nëse me ndonë që përmes këti uzurpimi ta realizoj një takim, edhe ne e kemi pos një vend, se në të shkoj me mjetët tjera, me policia, ose tjera, që nuk i banë ndërë organeve komunale asë ne. Po, me ndoj që në tarmën, përmes bisedimeve dhe këto gjëra do të rëgjë. Pikërisht për tarmën, zotë Guri, është në base me interes të veçanë, tashmë kanë kaluar tri javë. Si pas disa informacionet fundit, ish punëtorët, apo një grupi tyre, natyresht, sot është takuar me krye parlamentarin Veseli. A keni ndo një indikacion kur mund ata të bindë në që të lëshojnë salën në kuvendit? Për arsye se realizimi i kërkesave të tyre nuk shifët që është një zgjidhja që letë. Nisën nga shumë proceset tjera që i ka para priksa i. Për arsye se si që hatë edhe ju tashmë janë shumë vendime të formës e prejer, por si pas disa deklaratave të vetë kryeministrit Isa Mustafa të hënë edhe në kuvendin e Kosovës, hë për hënë nuk ka mjetë, nuk ka fond nga i cili mund t'ju paguhet. Kjo shumë punëtorë. Po, shiko, unë e mendoj që kjo situatë mes neshe dhe fabrikës të tubave do të zgjidhet. Sepse edhe vetë punëtorët e fabrikës së tubave e kanë një haldë edhe jenë të brengosën pse e kanë zonat salë. Mje pa ta kanë mendu që në këtë ku, përmes këti uzurpimit të kësoj stole... Mendojnë se gjithata nuk jënë të një fjale? Jo, unë mendoj që jënë të një fjale, po, kanë ndosh që të bojnë... Po, kanë në ndërdije, kanë edin që nuk e duke veprua ashtu si shdojnë? Po, unë absolutisht, unë e them se edhe vetë, thash para prakisht që ne jemi të zgjedhurit e popullit, ne duhet mbledhjet e kuvendit të imbojmë në solën e kuvendit, sepse, po e përsëris prap, ne duhet aty të marëm vendime transishme, si që janë edhe tash, për shemëll, kemi kornizën a fatmesme bugjetore, pas taj kemi vendime të ndryshme, edhe tash ne kërkohet që sot do kudot, ti kemi kushtet pak më të mira se
që i kemi pas në salën ku e mbajtëm djem bledhen, me gjithë se edhe këtu kjo salë nuk është ku ta dim çfarë kushte ofron, sepse është një salë që është e ndërtume dhe të thëtë para 10 vjetë ose ma tepër, nuk e kemi ku ta di unë kushte taqë, po janë kushte më të mira, po gjithë herë me ndoj që e kanë parasysh edhe punëtor të fabrikës së gypave, që janë duke na pengu në punën tonë dhe me ndoj që në tarë me tafën, si që thashtë edhe më parë, me marveshjen e do të procedojnë. Para se të kalujem në qështë tjera, kretë në fund edhe një pytje për arsysh se egzistën një frikë se praktikat e tila prej raset në rast që ndronë në dukuri. Sa egzistën rëziku që grupe jo formale apo grupe të interesit tjera, dhe mund të shëqatave të organizmat të tjerë, të ndjekin shemblë në njëj të uzërpimit të institucioneve për realizimin e një të drejtet të tyre, qofta e hipotetike? Shikoni, gjithëherë egziston kufiri i gjdo gjeje. Edhe ne, do të thosë institucione komunale, do të veprojmë konform situatës që kërkon përhapa të më të tjeshme të ndërmirët. Edhe ne do të veprojmë konform situatëve cilët kërkojnë hapa të caktuar. Sa i përket pytjes konkretit, që të mos e skivoj, unë mendoj që ne duhet definitivisht që të procedojmë si shoqëri me vlera caktume, me vlera që respektohen ligjet, respektohen rregulloret, respektohen udhëzimet administrative, edhe në fund respektohet interesi qytetar madhor, sepse ma tepër se interes i ngusht i një grupit caktum i njerëzve, është interesi i përgjithshëm. Sepse në fundit interesat parcial, gjithë grupacioneve të ndryshme, e përbëjnë interes të përgjithshëm. Edhe në këtë aspekt, me ndoj që interesi qytetar i përgjithshëm është parësor, edhe natyrisht që dhe të vëprovot konform ligjet, sepse ne duhet të regojmë që jemi institucionalista, e kemi një shtetë, edhe mos të hymë në vorbëllën e themi kështu anarkisë ose kaosit. Mirë, Zotë Guri, do të diskutojme shumë aspektit të ashtë të punës, ma të drejtë për drejtë dhe organizimit të punës e kuvendit komunal, por dhe ta kemi një shputit të shkurt publicitare, pas taj rikëthejmë sërish në emision. Një blok reklamash dhe këthejmë në emision. Shikos të ndëruar rikëthejmë në emisionin logu për të vazhduar bashkëbisedimin me Faru Gurin, kryesues i kuvendit komunal të Ferizaj. Në pjesën e parë të emisionin pa të rast të ndëgjoni qëndrimet të Zotit Guri rrëth hyrje së ishë punëtorët fabrikës së gypave në lokalet e kuvendit komunal, pikërisht në salën e kuvendit komunal, edhe pa mundësimin e mbajtjes së seancave aty, dhe disa nga opcionet e mundshme për të kapërsyer këtë situatë, por natyrisht duke qenë të përmbajtura, duke mos lejuar përdorimin apo eskalimin e situatës në dhunë. Zotë Guri, sa dim ata sot janë takuar siç tha me zotin Veseli, nuk keni ndonjë informacion? Nuk kam informacion. Them një informacion gjysmak e kam, nuk kanë shku përfaqësuesit e fabrikës tubave. Do thot ata cilët e kanë marrë këtë barë mbi veti. Tash janë një 2-3 vetë, cilët tash nuk dëshiroj t'ju a përmendam nëse mund të bëjmë. Së shmërënsi, më nësi është si proces, po. Kanë shkuar atje 2-3 persona për të taku. Ata ju kanë bajt përgjez dhe kanë arsitu qëndrimin e tyrë në salë, njësër nga fakti se kryetari sfarë që ka premtuar një takim me zotë kryeministër. Jini në rjetë të kësaj? Unë jam në rjetë kësaj, po shikoj, gjithë kush mund të garantoj vetëm për vetën. Absolutisht për diken tjetër nuk mund të garantoj. Në fundë kjo është kompetence vetë kryeministrit? Po, absolutisht. Kryetari mund dhe të ndërmer një hapë, mirë po derë sa nuk më varet a i hapë prej kryetarit, po më varet prej dikuj tjetër në këtë rast atëherë. Mirë, Zotë Guri, rikëthejmë aspekteve tjera, për arsye se punën e kuvendit për cilën shumë aspekte, nga vetë faktit se
është i ndarë në shumë komitete, punohet shumë, po saqërisht në Komitetin për Politikë Financën, në cilën bënë dhe përpunimi i punës të çdo seancë, apo caktimi i rendit e ditës. Në shumë seancë, por edhe në këtë seancë, të djeshit, të fundit, keni pas vërejtje se keni fut pikat rendit ditës të cilat nuk kanë kaluar për KPF. Sa është kjo shpeshherë në kundërshtim me vetë rregulloren e punës së kuvendit? Shikoni, me rregulloret punës së kuvendit nuk është në kundërshtim, po natyrisht edhe unë jam gjithëherë pro që mos të futen pika të reja në... Dhe më në fillim të përpunohen në KPF, të diskutohen, të shqyrtohen. Absolutisht, mirë por në ndodhin situata të jashtëzakonshme, për shembull që një pikë duhet hi gjithsesi. Si që kemi pas rastin prej pikave që ka qenë pika e plotësimit, të rishikimit, vendimit për buxhetin që është ndodhë dikon afërsisht 5-6 milion për energji eficiente, që ka kërku ministria, dhe të tëtë me të 25-in është mojtë takimin, a me të 25-in e kemi mojtë mledhjen, e jashtë zakonshme, për të miratu rishikimin e buxhetit, që edhe rishikimi e buxhetit në kartë... Të fatë proceset tjera, jashtë të kuvendit, shpesher e diktojnë dinamikin e punës të kuvendit. Absolutisht, shikoni, tash është për shemëll qeveria. Qeveria e ka pru rishikimin e buxhetit dikon me 18 maj. Edhe tash realisht, është doshtë që të punohet ekzekutivi për të bërë rishikimin e buxhetit për ne projekt të zonë të bortet prej një linjën tjetra, apo ku të dihën si, edhe tash përshemë vje me 18 maj, ekzekutivit i vje, me 18 maj ekzekutivit do të ullet edhe të bisedon në dërmjet veti drejtorit, se ka televizin ato projekte, si të bëhet e rishikim, edhe tash edhe si ekzekutiv, po edhe ne si kuvend jemi të detyruar që të mbojmë një seancë të jashtëzakonshme edhe në këtë ko të mos mund të jenë të përgatitur asë ekzekutivi, asë kuvendi. Dhe të të biesh me një situatë tjash zakonshme pa fojnë të ndë. Dhe të të vjenë me 18 maj edhe të tash nuk i ko të zosh edhe a fatin në legjor. Edhe për këtë asyje për shemë, me të 25-in e kemi miratu rishikimin e bugjetit, me të 25-in e kanë mbojt mledhjen edhe ju është thonë prej ministrisë që duhet bëhet plotësimi si pikë, që është futë në komitet, plotësimi e rishikimit buxhetit për vitin 2016. Dhe dhe të vjenë si pikë, e tash të i ki dy situata, ose të mos e marsh atë projekt, e dhe të të kalojsh ajë projekt, tjetër që dhe të ishte, ose duhet procedesh me pika, plus të zonë në Komitetin për Politike dhe Finansa, është natyresht duke i respektuar edhe ligjen për vetë qeverisë lokale edhe statutin edhe rregulloren e punës. Ne jemi aty nënëntor të Komitetit për Politike dhe Finansa, edhe natyresht që aty, do të thotë gjatë miratimit të rëndit të ditës, është edhe me rregullore edhe me leqë, parashihet që në rrasë se ka pika të ngoqme, ne do t'i procedojmë. Në mesin e këtyre pikave, përveç pikës plëtsim e rishikimet bugjetit, kemi pas ne edhe pikën përshamë për kompenzimin e kategorive të dole nga lufta, me cilin do të amorem në vendim, do të të para prak për t'i kompenzun, dërsa pas taj në tarmën do të bisedohet edhe për modalitetet edhe për shumën e këtyre. Me do t'i këthejmë edhe mrejve se djeshme edhe nga një aspekt. Ishte rasti i aprovimit të një marveshje e cila nuk ishte kry në kuadrë të kuvendit komunale, ishte kry në kuadrë të vëndit politik të kryetare, 4 palqe, dhe pa diskutimet të ndryshme. Nuk duhet e sile atë e sa ishte nevojshme sa ju, duhet e sile rolin e kuvendit në këto situata, se ishte sikur për dikend ishte kapërcimi rolit të kuvendit, për dikend ishte keqpërdorimi i kuvendit për një marveshje ose diçka ngjashëm. Si ishte kalimin e këtyre marrëveshjeve në për kuvend, e shef si pjesë të transparencës, e shef si ngarkes të punës të kuvendit dhe marje, ndoshta, pa nevoj, veshje, pa nevoj e këshiltarë me një përgjithsi,
Si mund të shohim këtu marveshje? Si janë të para po me në fund të fundit edhe me statutin e kuvendit? Shikoni, aty ka pos edhe akuza që kryetari dëshiron që... Ta hek përgjësin nga vetja, po. Ta hek nga vetja dhe t'ja bort kuvendit. Edhe unë e them, gjithëherë, që pavarësisht që dikush mund të ketë një tendens tilt që të abort përgjësin prej vetës të kuvendi ose anasjeltas, nuk mund të abort as kush përgjësin prej një subjektin, në subjektin e vetë deri so egziston parafi ose në nënshkrimi. Sepse në nënshkrimi është diçka tjetër. Në kuvend ne mund të morrim vendim që ferizojnë të shpallim shtetë. I qojmë dorët, i bojmë krejtë votat. Mirë po, është një legjë që këte e ndalon. Do të thëtë është, nuk është një kompetencë në kodrë të kuvendit të komunës. Në shumë shtotë të tjera, a është të thonën që kjo të zgjidhet më antim memorandumeve bashkëpunimit? Po, shiko, kjo është edhe marveshja katërpolëshe. është një diçka që tash është një shumë e mjetëve caktume për shemull që duhet mirët vendim. Tash për shemull edhe kryetari dëshiron që të kalohet edhe për shkak transparencës, të bëhet transparencë, transparente, so mjetë o të dhonë kuvendi komunës. O të nuk e di prej 400.000, dishka 340.000 do këtë i kalohet. Dhe më hanë në përmjet dhënjës e paras publike, faktikisht kuvendi është ndërlidhur në këtë proces. Absolutisht, absolutisht. Për këtë arsye, unë mendoj që nuk është bo keqë. Që ka dollë, është një transparentës ma te përse që dohet. Dhe të ka kalu edhe nuk është bo. Po edhe nëse s'ka posë nevojë ndështëta me dollë heqë në kuvend, nuk është bo diçka e keqe. Po, nëse dikush të në tënë me bo diçka me shke ligjin, ko me u përgjegjë. Ko me u përgjegjë. Kërimi të këtu forma... Dhe të nuk është ajo që dikush ka doshtë në këtë rast kryetari me kalu një përgjësi në kuvend, sepse nëse bënd të një shkeli ligjore edhe shkeli ligjin, kuvendit dhe terlet i qënë durt, shkeli si i ligjit është përgjigjit. është aktor vetë i... Dhe të përgjigjit, ju lutër, sepse atu janë në nënshkrimet. Zotë Guri, kërë jemi këtu të disa nga format e kontestimeve, për shemull të rast e rishikimit të bëgjetit të opozita nuk ka votuar. Dje pat një tendencë, jo të plot, për një piesë e opozitës, apo më mirë të thëmë një piesë e grupit parlamentarët e PDK-s e lëshoj, pas propozimit që të mos mbahet fare për shkak të rrethanat jashtëzakonshme. Si e shef rolin e opozitës, për arsye se jeni në pozitën e kryesuesit, edhe ndoshta më lehtë i jeton sjelljet e çdo këshilltari, posaçërisht edhe të opozitës. Si është rolin e saj në kuadrë, për arsye se kemi një koalicion mes LDK-s dhe AK-s, kurse në anën tjetër e kemi një opozit për PDK-ja cila me gjithatë ka një numër të konsiderueshëm të këshilltarëve. Shiko, është gjithëherë mirë ekzistimin e kundërshtimeve, edhe në këtë rast opozitës, sepse kundërshtimet ato janë ato cilat sjellin një zhvillim më të madh. Kundërshtimet janë ato cilat e çojnë botën përpara. Edhe gjithëherë është shumë mirë ekzistimi i opozitës. Ndiheni më mirë kur ka kundërshtim nga opozita? Po, absolutisht. Absolutisht ndihem më mirë, më rehat duke pasur një kërkesë që gjithëherë kundërshtimet të jenë nivel tecjes përpara edhe të evidentimit të gabimeve të pozitës, mënyrë që të hecet përpara edhe bëhet një realizim i punës prej pozitës ma mirë. Dhe tëtë, në këtë rol unë e sho. Unë e du të them që opozita është një opozit e cila është duke lujtur rolin e vetë, dhe natyresht që në moment e caktume i shprej ato brengat e veta, kundështimet e veta, dhe natyresht e kemi edhe faktin tjetër që në rastet caktume mund të dhe bëhet edhe nëj politikë. Po, kryesisht unë e sho rolin e opozitës si rol pozitiv në zhvillimin edhe punës kuvendit, po edhe në përgjësi zhvillimit qytetit edhe të komunës tonë, me të cilët jam
qysh prej fillimet si shokë, ma tepër si shokë se që jemi si pozitë-opozitë atje. Po, se një kohë gjatë keni qenë edhe vetë këshilltar komunal. Zotë Guri, ju vini nga rrugë të LDK-s. Sa konsideroni se keni arritë kushtimisht të harroni përkatësinë e partijake, derisa drejtoni seancat e kuvendit, për arsye se aty ju kërkohet që t'jeni të balansuar ndaj çdo këshilltari, domthonë në kuptimin t'jeni të keni të njëjtin qëndrim dhe vlerësim ndaj çdo propozimi që vjen nga çdo këshilltar komunal, pavarësisht është pozitar apo opozitar, po saqërisht nëse nuk i shkel statutin e kuvendit. Shiko, unë tash paraprakisht me shumicën e anëtarëve të kuvendit, jemi një kohë gjatë aty. Edhe vetë vetiu, ne e kemi kriju një raport shumë të afërt, edhe do të thotë ne, edhe pas takimeve, shpeshherë ulemi edhe bisedojmë për gjitha gjërat. Edhe, unë e them gjithëherë... A do të thotë që kjo mund të aprova një lloj konformizmi herëherë? Shiko, absolutisht, nuk mundem të bëjnë dalem. Nuk mund të bëjnë dalem mes këshëltarve PDK-s, LDK-s, vetë vendosjes, Taleoncës, edhe kemi grupin 3+, e kemi edhe nismën qytetare, edhe nuk e ditë e ajë përfshinë a krejtë. Kohet të fundit, ka tendenca të një, të kemë kështu, paka shumë të një ndryshimi diskursit, ndoshta ka fundi mandatit vijë edhe një shtohet një agresivitet verbal në basë. Po, shiko, është koha e ofrimet që po thune jo e zgjedhjeve dhe natyrisht ka edhe theme kështu ndoshta ma tepër i vijet i frimet onës politike. Edhe di unë dë gjumë fjalit se do të pritin edhe gjatë dhe sa të vini në pushtet. Jënë këtë forma... Shiko, paka shumë të gjujtjeve... Une nuk jam për këto forma. Ndër partijake, po. Shiko, une nuk jam për këto forma. Mirë po, do të thotë se cili ka mendimin e vetë për këto gjëra. Po, thash, ne duhet të luftojmë me projekte, duhet të luftojmë me punë të mira, sepse jemi të zgjedhur të popullit, edhe poplin në ka zgjedhë, ne atjaj në ka quper me punu, ashtu si që duhet, dhe jo për të punu për interesa të ngushta. Unë e prapë po du me thonë që unë jam kryesu si kuvendit, e kryesoj kuvendin, pavarësisht unë jam në LDK, që e din gjithë, po me gjithate dalimet, edhe gjatë marjes fjallëve, edhe gjatë diskutimeve, nuk gjithëherë jam ai që nuk du të lejoj vetën që të lëshohem në aso gjona, sepse këto gjona janë tolta. Tolta. Unë e thash, edhe ekzistimi pozitës, edhe i opozitës, është një begati, sepse opozita e kontrolon pozitën. Edhe tash, unë them që një punë e mirë nëse është bon. Kjo tavolinë është e borë, me të zisë, nuk mundeme me i thonë. Pa varse që dikush e thotë e zisë, po janë qytetarë cilë të shojnë. Edhe për këtë arsye, unë mendoj që aty është të boni punë e mirë në kuvend, kemi raporte të mira në dërë njerëzore, të ke fundet se cilë e ka, e ko ka një parti politike, i cilin dëgjën, tjeshtë edhe udhëzimet e partijës, për raste konkrete, të lëshime të mledhjeve, unë e kam një parem, që mledhet seancat, edhe sa kam qenë në pozit, veç një ari kemi lëshu. Veç një ari kemi lëshu, kur kemi mendu që do të pengojmë një vendim, i cili ka qenë kushëzimin, duket po, i pagesis me fatura të ujet edhe të mbeturinave, atëherë, se atëherë ju kam thonë që këve ndemë është i kunder lishëm edhe është kunder të drejtave dhe lirive të njeriot, e kemi lëshu, se e kemi po që kuarëm nuk dhe të ketë edhe, do të thotë a i vendim nuk a ka. E keni përdorë si instrument, po. Nuk jam mjetëtor i lëshimit seancave, sepse dialogu edhe ne e kemi kuvendin arenë aty të shkëndimit mendimit. Zotë Guri, në base kushtimisht të quaj një pjesën e tretë i bashkëbisedimit tonë,
është mirë të ndalemi në disa aspekte tjera të punës kuvendit, kur vendimet e kuvendit kontestohen, anullohen, qofën nga organet më të larta, kompetente, si Ministria e Pushtetit Lokal, apo Ministritë e caktuara, apo kontestohen nga qytetarët, apo vetë kuvendi për shkaqet mos realizimit të tyre, ndryshimit të rrëkanave, i anullohen. Për shkak kemë pas rast kur vetë kuvendi komunal ka anullu zonat industriale, në Gërlicë, kërë ju është dhe një firmi Slovenë më Gabofsha, pas taj kemë pas rastin kërë ju ka marë firmës italianë dhe një në shfrydzimit tokës, prapë ju është të rekthy. Këto janë vendime kërë vetë kuvendi i rividon. Por në në tjetër kuve të fundit kemi edhe disa kontestime, për shemo kemi disa protestat të një grupi apo të një organizatë studentore, cila e kontestan vendimin e kuvendit për zgjerimin e përkoshëm të varrezave të qytetit. Këto ditë gjatë javës kena pas disa reagimet të fshatarve në fshatin Balaj për mësë me liju zbatimin e vendimit për fillimin e rrëhimit të vareza në fshatin Balaj, apo kena pas marrët e protesta të tyre. Kena pas vite më parë protestat në fshatin Balaj, më falë, në fshatin Prelez për zonat industriale apo zonat ekonomike. Janë dhe më kënë disa format e kontestimit që i bënë vendimit të kuvendit. Si shef këto format të kontestimit. Pas taj, për pjesën, në basi ma voni, kemë vendimet e revidimit të planeve urbane, këthimin e tyre në rishqyrtim, ku e shetë përgjësin e kuvendit, dhe të këshiltarë e komunal, përmarën e atyre vendimeve, që do të rikëthejnë pas taj një rishqyrtim, a në basi ku e shetë përgjësin e institucioneve tjera. Jashta kuvendit. Shikoni, gjithëherë ne do të punojmë për realizimin e vendimeve caktume cilat kanë efektin e tyre në të mirë të qytetarve. Gjithëherë do të shiku a është një vendim madhor si e mire përgjithme si së tash, apo tash e mire përgjithme. Tash e keme për shemull të zomë, ne e keme nda një parcel për varreze. Cilat fatkeqësisht ne e kemi pas një vendim para prakisht shumë herët që ka qenë si që bisedohet me AKP-n që të mirët ajo edhe të jipet dikun tjetër, mirë po fatkeqësisht nuk është bon ajo edhe tash ajo pronë është privatizu edhe tash blerja aty asoj pronë dhe të të në ka kushtu miliona neve edhe ne nuk kemi pas si budget i komunës për të marë atje, me gjithë se onë shumë ma e mirë se kjo këtu, me pëtash dherë sote nuk i mjetë monetare për të pagu atje, ku ka qenë ka me një kodrë atje ka një kadini. Një kadini po varësh, po një kadini. Zona katastrale më duke të është një kadini. Po, edhe tash nuk kemi pas mundësine të pagu. Edhe jemi detyru që ta morëm një vendem pasi që edhe varezat dhe që janë mbush, që ta morëm një vendem të Pa, dhe thotë në ndërkohë që e nështirë këtë format e informimit, format e bashkëpunimit me qytetarët, që kërtë mirët një vendim të jenë të shuara këndërkënjit. Jo, kërtë mirët vendimit të këne, po shpërkënjë këndërkënjit dhe refuzimit. Shiko, është bo një praktike keqe. është bo një praktike keqe, tash për shemëll njerëzit dikush mundet me po një rëzikim edhe tash ne ato vareza duhet të qojmë ati. Edhe si pas unë e di që ajo pjesë ko është nuk e ko një afri, është madhe me balej. është në kufit balejve, me po është largë shtëpive. Ata i kanë edhe varezat mërana. Po, tash unë muj me kuptu një brengë këtëre. Me po thash interesi i Ferizojt, interesi qytetarve të komunës tonë është maj madhë se interesi një grupacionit. Edhe do të thëtë këtene duhet të kemi parasysh, edhe vetë qytetarët e Balajve duhet të kemi parasysh me cilët është duke bisedu kryetare dhe me mdoj që do të arrinë që t'i bindë, sepse ajo është në të mirën e përgjithshme që ne të
të dërgojmë thjesht atje, të fillohet që të bëhet varrimi dhe mos të bëhet, do thotë mos të vazhdohet kështu, sepse ne jemi të humb në hapa, edhe do thotë është keq për vetë qytetarët tonë, është keq për neve si komunë, sepse ne në vend se të mirë me projekte tjera... Për të kundështime, sa degradojnë imidhin, besueshmërinë e qytetarëve në institucionin e kuvendit? Unë e shikoj, unë mendoj që çdo kundështim i cili i një grupacioni qytetarëve që kundështon një interes përgjithshëm qytetarëve, natyrisht që nuk shihet me sy të mirë prej qytetarëve tjerë. Edhe për këtë arsye, ne varrezat aty duhet të fillojë që të procedohet me veprime të caktuara, se ne kemi pasur një takim, siç jo një takim, po ka reagu një organizatë studentore, ku ne prej, jo akterve, po unë kam dhënë një prononcim, edhe kam thonë që nuk është e vërtet që parcela, për cilën flitet që të bëhet edhe për mens, edhe për konvikte, nuk këplëtësën kushtet, absolutisht. E para është, e dyta, ajo është me gjërësi dikun 16 metra, po 18 metra dhe e gjatë është 130 metra, nëse nuk gaboj. Edhe është absolutisht jashtë perimetrit fakultetit, si që dini edhe ju ka pos edhe një prononcim vetë rektori ati universiteti, që ka qenë kunder këtyre protestave, këtyre studentve, edhe dhe të kjo, po edhe tjetra, protesta e studentve, tash ne duhet të shikojmë se edhe çështjen e konviktit, edhe çështjen e menzës, mund të bëhet mbrana territorit të oborrit të fakultetit teknik. Edhe kjo nuk është kompetencë e komunës, po është kompetencë e ministrisë, se ne nuk e kemi bëhë universitetin e Ferizoj si universitet. Është prunë e jona, po tash i përket si kompetencë ministrisë. Apo dojnë shumë shërimit të kompetencëve mes dhe AKS-ë dhe ministrisë... Po, absolutisht që ka dollë një demand që e ka bëhë dhe vetë rektori, edhe vetë rektori universitetit. Mirë, Zotë Guri, po për këto vendimet që në esens pretin edhe funksionimin e pushtetit lokale dhe ati qëndrorë, keni pas dy ndërhyrje, sa dion nga Ministria e Mjedisit për anullimin e planeve rregulluese. Si keni ka përcyu këtë problem? Shiko, ka qenë... I cili ka prodhu mandaj edhe shumë telashe tjera... Ka prodhu telashe edhe nivel të... Nivel me qytetarit për shak ndërtimet të objektive kolektive. Nivel qytetarve dhe fatkeqësisht pasojat janë duke u ndi ende, sepse janë ndërtimtarë që janë duke u pengu, a realisht ka qenë puna e një vendimi i cili është marrë me 23 shkurt, në vitit 2015, edhe janë kanë qenë përfolin ato vendime si që dini aqë shumë, sa që nuk di sa të epar. Po, du të them që ne si komuni kemi marrë vendimet me 23 shkurt, edhe tash Ministria e ka për detyrë, si pas ligjit për vetë qeverisje lokale, më rënda 15 dite që të vlerësoj liqëmërinë atyre vendimeve. Dhe në këtë rasë konsiderojnë që Ministria është vënu, 6 mujtë ditë, reagime tyre kanë ardhë në mujtë në qërëshorë, më zgadë. Po, edhe në momentin që kalojnë 15 ditë, ne fillojmë që të implementojmë vendimin. Do të thëtë, ka ardhë vendimi për rishqyrtim dikon në qërëshorë. Në qërëshorë ka ardhë. Edhe tash, qka me thonë? Thuat që... Kërë në ndërkohë realiteti urbanëve që ka ndryshu... është diçka tjetër krejtë. Edhe tash, edhe vetë ministria e ka bo një gabim të madhë, ne ju kemi përgjigjë ministrisë për rishqyrtim këtyre vendimeve, edhe tash është stopu. është stopu tash për shemull që të ende. Tash janë dohorta zonale cilat
mënyrë profesionale, nuk i di, nuk mund të them, po do thotë kjo ka qenë, që nuk është në regull, ne se vendimi duhet të rishqyrtohet mrena 15 ditë, dhe të idiot të rishqyrtohet më falë, po të vlerësohet lishmëria e ati vendimi, që nuk ka ndodhë, edhe tash ministria neve në kapru, E pa u qënë ato se kemi diskutuar, kemi pas objekteve në studiave me aktet e tjerë të drejtë për drejtë. Jemi akuzu shumë. Unë këtë ishtroa ma shumë në aspektin e funksionimit të vendimeve të kuvendit. A ka cilë është instrumenti që imbron vendimit të kuvendit? Në qëse ju do të dëshëronit të imbronit vendimit të ju e me këmë gullu? Shiko, tash, ne kemi në momentin... Aqë ma tepe atër kur jenë të bindur që jenë të marrë me vend? Shiko, për me omorë me vend, aty ne nuk në kanë tregu fillimisht që dhe thot nuk ka ordhë prej ministris. Pastaj, është thonë që vendimet cilat janë morë prej kuvendit, ka që ndosht të mirën veç e veç, për zonën e por edhe zonën e tetë, dhe thot veç e veç. Edhe ne kemi fillu që të shkohet në këtë formë. Mirë po, ministria mjedisit dhe planifikimet hapsinor atje ka frenu. Ka frenu, edhe kemi mbet kështu. Dhe thët, kjo është, edhe tash për shemull, dherë so ne e kemi një kompanije cila i banë këto hartimet këtë në zonave urbane. Edhe tash, natyresht që unë e konsideroj që këto kompani janë kompani profesionale, edhe unë jam një vëthes i ati kuvendi, edhe tashun natyresht që i besoj që këto vendime, këto propozim vendime, cilat rrjedhen prej drejtoris, janë profesionale. Profesionale, dhe ndoshta mungon edhe kuadri i ekspertëve mrena kuvendit komunal për t'i kontestu ato ndoshta. Ndoshta këtu është një çështje tjetër që mund t'a diskutojmë në një rast tjetër. Ato i kanë inxhinierat e vetë, i kanë kuadrin e vetë dhe natyresht që... Një zëndë guri ketë në fund për mesmarë dhe të këto lëkundit e shpeshtat e vendimeve. A konsideroni që kuvendit ka forësat mjaftushme për t'i pregadit seancët, apo i kemë pasë ndoshta dhe herav tjera kemi shtu këtë çështje, a duhet një sekretari apo një trup administrative me fuqishme e cila do të kishtë pregadit me mirë këto dokumentet të kuvendit. Shiko... Se di unë jeni vetë si kryesus, kush është afër jush, kush ju asistan përveç drejturive komunale, e cilat dhe fund të fundet duke në trupe e kuvendit. Ka qenë e juristi cilë tash është në pension, edhe tash prej rastit në rast me juristat tjerë formohen vendimet, është shumë e nevojshme që ta kemi një sekretari të fort, por gjithherë propozim vendimet duhet të baj drejtoria përkatëse, po. Drejtoria, absolutisht drejtoria. Do thot edhe të na i bia aty. Edhe ne kontrole bojmë edhe do thot në nënshkruun edhe në dërgohen. Vendimet duhet të bojn prej organeve cilat i procedojnë tek ne si propozim vendimet. Dhe thot, kjo është... Mira, ka pas rrasë që fajsia, po të thëmë, kushtimisht gabimi ka me të pezull mes drejturive dhe marës vendimit kuvendit. Ka me të pa qartë kush gaboj në ndë një rrasë për shemë, kur duhet të kërkohet përgjësia, kush gaboj në marën e vendimit e cilat ma vonin anullua? I bje përgjësia drejturis, apo këshëltarve komunat? Je, drejturis i bje, jo neve. Gjësësë. Mirë, Zoti Guri, folëm për shumë aspektu, unë të falenderoj shumë që ishit mësafirë në emisionin tonë. Shikues të nderuar, këtu është fundi i emisionit, falemderit që na ndoqët dhe vazhdoni të qëndroni me televizionin tim. Falemderit.